Parlamenti do votohet. Sipas llogarive të Edi Ramës, të hënën mazhorancë do të ketë të paktën 3/5 të votave për të ndryshuar ligjin elektoral. Se Luli nuk është në parlament. Bindjen e mbështetet për Ulësia sipas tij që shumica i ka treguar opozitës jashtë parlamentare, por fjalën e fundit e thot Kuvendi. Shumica që vendos dhe vulos është shumica kushtetuese në parlament në fund të ditës. Në çatin e shtëpisë së tij politike, Edi Rama nuk e kurseu Ilirmetën, as live as në rrjetet sociale, për të cilin tha se ndjehej i turpëruar nga retorika e politizuar e presidentit. Sepse Ilirmeta është thjesht kryetari i shtabit elektoral të opozitës që përdor për këtë zyrën e presidentit të Republikës. Bindjen se PS do të marrë edhe një mandat, shefi Selis Ros thotë se e ka të fortifikuar, por nëse kjo ngrehin e tij do të shembet, ai përjashtoi një aleancë PS-PD për të mbajtur në këmbë pushtetin. Që shqiptarët nuk do të më besojnë mua që të jem në rolin e kryeministrit, unë do të përqafoj të gjithë shqiptarët me një mirënjohje që asnjëherë nuk do të gjej fjalët për ta shprehur dhe do t'ju them puna mbar atyre që do marrin stafetën. Me ironish përfilli dhe ftesën për debat publik me Lulzim Bashën. Ka plot debat, jo atë ishte temperatura, s'ishte temperatura. Do të dielë Rama prezantoi edhe platformën për vlerësime të deputetit, ku çdo antar i Partisë Socialiste do të ketë një fjalë kalim personal unik për t'i dhënë notën ngelëse ose kaluese deputetit të qarkut. Ky sipas Ramës do të jetë një proces transparent, i pakrahasueshëm me skandalet sipas tij që po bën PD në përqytete. Ne nuk bëjmë farsa. Me këto votimet hiç që nuk do dhe me këto lojrat që hajde tani të shtojmë 1000 vota me vrap se na hoqën voltanën. Të verra dhe e vlerësimi do t'i vi ministrave, për të cilët Rama nuk mohoje dhe shkarkimet në bas të performancës së gjithë se cilit. Apo s'na pengon kjo që të bëjmë dushime nëse dhe jetë nevoja.